O kusho, ti e di që unë jam i veti që të kam respektu pa rraf njerëz, të kam respektu ti. Po s'kam çak më sa. Po të Nëse respektoj pse tash. si e o bash, ti dhe ka kjo punë. Po nuk erdha o kusho se nanë motër, që i kam pas hallet atje, kam qenë për hall për kokë familjes, kam Po qenë për po qenë. e, mi keni 100 euro për se kam ble edhe 100 euro me pjek mish për ty. E kam pjek për Bash dik. kokë familjes, sa kishe me pjek mish për mu, ta Për unë të më qasë. zot po edhe për dik. Je bablo, kërap të motra, shumë faleminderit. Po për ta se rrëzoj. po se 100 euro po na edhe këtu se fshat jena. Ta angsha zëm. Për kokë çunit kam qenë për hall, po do të vi takoj se për 3 ditë më ke prap në Itali. Jo 100 euro me ble për zotën në Uks, kurse me pjek 10 euro po në po. Po çka ke bë kushe, si ke qenë? Për zotën mirë, Po, që të po, marrë po, punë. Tash mërzit pak sa dalin në seta s'janë të zgjirë. Po kur del Sela, rob të kam përmend në për live, rob të shtëpisë, kam thënë free kusho. Jo, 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 se më kam thonë, më tha roja, erdhi ditën, më tha mua një kozak braçë, tha dhe më tha ja banaroni kështu, tha dhe. I thosha njerëzve do dali Aroni. ore. E, ja, se dhe se zunë e hekrin, mos më kanë zonë gjonë, tha. Para Po kusho, po si ta zun hekrin, pa shkish lart, pse s'u iket rob? Unë komik më shok, pa ta zonë. Rob ta ike. Po për shpirt babit mos më kanë zonë gjonë, më kanë zonë me durë rregull. Krejt rregull. Po mu më thonë tash e, akuzoj, dhe me thonë, e kem shefe. Kusho, se nuk du me të zënë be, o vllai, se edhe kam pi pak, nuk kam qef me të zënë be dhe me të vënë siklet. Pa shkok familjes, e jam i vetmi që të kam respektuar rob që në fillim rob. Për zotën, mu jesë jo shumë mirë sot mu. Po kret kanë sha më kushe, vetëm unë, a kupton se kur në fillim kur s'njeh të shajnë, se tani nuk të shajnë se kanë frikë se i kap. Po pa se më shamë, përse nuk se ti më duket me sha kot nuk sha njerëz kot, po të sha. Ja, rob të motra. Pa tjetër, kurrë, unë se po të ngacmoj, s'kam ngacmu kurrë. Rob s'më ke gacmu kur, veç më ke respektu e kushe dhe këta që rref në në motrë, boll mirë ja u ke bo dhe të lumë dora. Jo me të bë shefin, po ti ke dalë më burri nga krejt TikTokur. Pa, Po s'do të çau po me klevje në burr. Me Klevje, no bablo, Klevje ka me dalë edhe se s'ka bë asnjë gjë më dha. A kupton? Po çka Unë është se se më vjen keq për sa i përket pjesës burgut, po sha zot. Në motër, pra kush bjen në burg, rob të shtëpisë, edhe me pas hasën vje keq, po Klevjo. Po se po, sa se na. E kam shok, e kam vlla, Klevjo ka me dalë se s'ka bë asnjë gjë, Klevjo. Po kush e ka ra mren se kanë spionu shqiptarët tonë, o kusho. Po për çka e akuzo valla, se s'thehet dera kot se të ndodhim të habit, a është për ekstradim se kur kush ose s'din gjë, kur kush ose bojnë kesh se s'din në burg. O vlla, e kanë thy derën për arsye sepse siç më kanë thënë mu, o vlla, unë dyshoj se kanë thënë që ka fol për Iranin, jo lufta Irani, Izraeli, ka shajt Izraelin edhe A ke seriozisht? Po shoh kokën e familjes, o vlla. Po ku ka shajt në live? Po ku është mos e po e shajë në Izraelin, ju qifsha rob të në Izraeli. Po ta gjuhë me Netanyahu në i bomba të në alëja. Ku kujt bëj hakari për Izraelin në për në Dubai, se di. Rob. A në Dubai më duket se po kam opozime politik, po thënë. Në në motrë e shajë në Izraelin dhe Iranin bashkë. A ka në i rrezik ekstradimit? Ekstradimi tani se di o kush e po burri ujë s'ka vrarë rob më burrë me u ekstradru. O James Bond, o bablok. Nuk ka pse më u ekstradu, as më bu asnjë gjë më se s'ka thënë kur gjë për Izraelin, tash ai, unë tash Izraelin, ja shifsha rob Po Izraelin. zot inshallah, inshallah deri herë për i burgut që ka rëndësi, po s'më Rob të motra ka me dal Kleviori se s'ka bë kur gjë dhe juve që ju ka bë shefi që ka ranë në burg, keni me plas kur dali. Rob. Juve mu për shpirt babës më ka bërë shefi për burg, heq? Rob të di më kush e se s'bëhet shefi ty se ti ke Ja, bë ja, burg. kam kalu jetën burgun e di qa burgu, nuk është, nuk e vërë për burg. Jo të beto me pa plagos dhe kush marrë, nuk më zhitëm fort, po për në burg. Dakord, dakord, fikse ke këtë muhabet, po për burg U thëm tamam, Klevion sa nuk sa është. sa zemër, që rëp me e gjujt dikush në armë, nuk ka se po thëm mërzitën. O vlla, Klevion e kanë spionu, Klevion e kanë spionu shqiptarët, shqiptarët tonë, që bëjnë si burra, ne që jena shqiptarë, se jena patriot, jena burra, ne jena njerëzit më besprema që mund të qarkullojmë në qarkullim. Ne. Jo, se edhe në Bangladesh ishin më të shisën, ai kam po. Ora edhe në Bangladesh ka, po ne jena number one, o bro, ne. Ne vret vaj vajnë. Vaj vajnë vret aty. Se po si të të ketë jo, të një. Rëp të motra po. Burgu të por, më pa tjera kanë ka dhaj ekstradime, pa ekstradime, në Dubai, Kush në është Europa. në qytë Lorik Cana më vdek familja. Ha më mos rraja për se mi mora edhe më 800 vetë si i kam apo mos. Pasha kishin e larsit Lorik Cana. Gjuaj Luan o ti Lorik. Hajde, o Lorik Cana, më gjuja Luanin, po ik mos komento se me marr audiencën. Apelohen. O ti Lorik, gjuaj Luan nanë motë. Tap tap. Ë për zotën legjenda është gjos ajo Leri, po kam pa një intervistë po Lorik Cana më shtu. Punën e neshës, Serbisë, Ka duar apo- të viz bashkë. Po rren, po e di më shok se do më marrë një datë 700 vetë si më kanë Pasha vesh. kishin e larsit nëse se ka emrin Lorik Cana çaj që është gjuj. Çe ku ke Lorik Cana, hy shifer. Po që, që besprejmë ta marrë. Rëp të motra Lorik Cana. Po, dhe po të të përfilet këtë se Loriku ka ka mu pare. Lorik Cana. A që ku, ku që besprejmë ta marrë. Për ty, për ty! O kush, o mi që s'na i ka marrë zoti mend me thënë një fjalë të keqe për ty. ore. Jemi të po. Kush? Unë, ere, unë. Jo, më burr, po jo, më burr, se me fol keq për mu fol, se unë jam pa fajrums. Ja, Po më shoh kush? pa. Rob kush atë rum, rob të Aron, për kokë djalit se kam ditë që e ka që keq, nga në motë. Po në me djalet jam që i ka kam i keq më. Jo i keq me u pa, i keq. Po sa e natë kam pa marrë një rast isha të rujt njonin në shtëpi, e ky kishte hinë live me ta i thoke, kë ka rënë, o vlla, si rënë ton ditën kot, ky ky s'ditë gjë për këtë familje s'ku kush e Ja, po. ja, e di për këtu, për asimin, rob s'kam Po, ditë ku gjë. kush e po se ditë më shok veç unë edhe rob si ishim në nder tu e prit, tu e pa në live çka po ban kur po del me ra, ups, veç kur i thot Kozako thot, pasha këtë vajto, si të pasha, Jo, Allahu e di do pse të i kam thënë ashtu. A di pse i, i kam thënë ashtu, se e kam ditë që ti ke me e kap, me rob zhvije. Po, pse thot kë në live, o shok, unë isha tu ujtë të dera, pasha familjen thot e kjerë në nder, të të prit. Po, më sheshin këta shok, po ku ku e marrë vesh, po, o, si, so, Për kokë çunit e kam ditë që ke me e kap i ditë. E kam ditë që ke me e kap. Po, Edhe shumë mirë ja bo. Po kush e shumë mirë ja bo këtyne që shajnë në vaj, rob je i vetmi, je i lartë. Po, po që që se nuk e besoj ai, se ta besoj ai, po nuk më del të mo. Mos më pa dalë, kisha më ti po qatë mo. O kush o rob të motrat, free gango, free klevjo, shkuni gjithë komente, free, kel, free klevjo. O, kush o, o kush o, në burg rob nuk duhet me pas hasmin. o. Shiko, burgun nuk e vun unë për veti sa për personin, si individ 100 vjet burg s'mërzitem, por mërzitet nana, familja, nusja, vllai, motra, o mërzitet familja, vlla. Mirë, mirë, tani jo ti Aron, thena të vërtetën ke, e, tani jo ti kush e thena të vërtetën, Klevjo është i vetmi person që ty të ka thënë më falë. rob. Po më po edhe për zotën në disa raste që ka më ka përkrah edhe me fjalë Jo, me o kush o rob të motra Shtat këtë lule se më më preu në besë, shtat lule se të preu në besë, më besë. O kush o, në gjoj minut, është tipi ke vjolit, ta kupton, me të thëmë fal, duhet me e falër. Të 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 fal tamam, nuk është të Që thotë do më mas fal, por qa ne. për shembull që tipi Kleviolit kur kërkon falje, është në Dubai e s'ke çfarë me i bën, do të me falë. Për zotin e madh. Që ti ishte në Europë se falje, po ta do të falë mas. A di qa tha vetë na për rrushin? Nuk mujti me kap, tha nuk e mirë, ai prishëm. Ja ma ganga nuk ka i rob të motra, o, o ti Aron, për kokë çunit për ty e ka ditë se je i Kosovës, nënë e motë. Pa mirë, pa mirë, pa, hajde të shëllë. O kusho, tani gjej sekond, tani se dhe unë kam bo gabime, mos me të njoh, o kusho, rob të motra të shanë. Se dhe unë, bo mos me të njoh të shaj, o kusho, se nuk e di kush je, rob. A kupton? Por me e ditë, me e ditë kush je edhe me të shajt është, o Lorik Cana, mos më lere rob të motra. O Lorik Cana, i shifsha motrën këtë ato le, ke los me Marseillën, ke los me Parisin, e ke los me... Me qa s'ke los edhe, si se gjuhi gjë më dhe. Ai nuk është Lorik Cana, veç Lorik Cana ka bo një Lorik Cana është për A di që në Beograd e ka bo do veprime si për zotë ma 1000 vjet ka me ngel Çe ku e histori. ke Lorik Cana është për kish nanoj. Çe ku e ke Ferrari gjujti më vdek familja. Ja, sa Lorik, po thom Loriku i vërtet e ka bo një Nënë motër si ty është Lorik Cana, vlla. Në Beograd se është një histori të njerëzimit tonë. O Lorik Cana, nënë e motra, a je ti, a s'je ti, unë ti me thënë vetëm kaq, po je Lorik Cana, vllaj, ta rujt Allahu familjen o bablok për atë që ke bë. Asha ka vepru si, si, jo si lojtar, po si, si ushtar. Si ushtar, jo Pastaj, si ej, lojtar. o kusha që është djalë karter edhe djalë me bole është ai Rej Manaj. A një Rej Manaj që që umi penathin me Serbinë. Për zotin ishe në burg, të pa neshën e Po në gjak. kusha, pasha kokën e familjes ka unë penathi Roberto Baggio, burr, jo Rej Jo, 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 Manaj. jo, no, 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 gjë, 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 nuk e kupton gjë, o vlla. E, juve që keni shajt Rej Manaj, o, ku- o kusho, Jo, mos tani thonë ne se jena nuk shqiptar, a ku do të se Rej Manaj ka dashur unë penathina? O koz, o koz, nuk kem të thonë në gjë për të më shok se për penalltinë e humb gjithkush po. E kanë shku me marrë gjakën e babës se kanë mujt me ra 2 metra me push, jo me gjujt penallti. Bravo. Gjë, problemi është se ishin me Serbi, me kishim dashur atë gol o koz, e kishim dashur më shumë se ishin mirë në bon. Ropt e motra kam humb 18.000 euro e kapsha një shtëpi para Shqipëri. Kush o faleminderit. Nuk e di se si, nuk ka lidhje leku, se na ishim burg qatë dhe dhe lekut, po. E më të thonë se duhet atë gol e dashim, po ishim çu ton burgun kom kështu, ishim çu E, në burg. juve që e shani Aronin, ju qifsha motra, Ne, pa o, përjashtim. mos e shaj, o, bu, mos e shaj qatë të po, Kush o, më shan bu. kushon, ju qifsha të në rëp. Faleminderit Kush e çuna, thotë respekt. fjalë, kush e thotë fjalë keq për kushon, ju qifsha motra. E, No, një. Lorik, faleminderit. E, tani dy kategori njerëzish ka në Shqipëri, ata që shajnë edhe këta që shajnë ata si shajnë. Pjerë vren ta. Po di e po mos O vllaj, Klevioli, rëp të motra, ka me dalë, o vllaj, dhe juve që ju ka bë qefi që ka ra mrena, rëp Si ka ba qefi, shqiptari si ba qefi për burg, për zotin e Kush nuk i bëhet qefi, shqiptarëve. Ja. Shqiptarët e jena raca më e poshtë që ekzistojnë. Po, Kozak, për zotin e madh jo. Rëpte, a disa njerëz Ne që u, u folin kanë me gëzuar gojë, folin për pam, po nuk në zemër, kurrkush nuk zohet për burg. Po kush nuk zohet më burr se nuk e Po mos thoj shqiptarët, por se shqiptarët janë ata që i ke vra djalin, kanë marrë 50 moshkë, kanë bllokuar derën e komisariatit, kanë thonë se fut në burg hasmin tonë. Jo, Po vllaj, kush i është bë qefi për Keviolin që ka ra në burg, rop mungoj ku ti ket. se besoj se në shqiptarët Rop janë bë, o, o kush e bë me ra hasmi jot në burg, rop te motra a gjynarë. Lule, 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 nuk gëzohet shqiptari për burg, as si rastin më të ekstrem. Po si herë nuk zohen se janë gëzu për ty, rop te motra kur ke ra në burg kanë bë Po dasëm. mirë, o, por thoni kam u shtyp njerëzit, normal që kanë më u gëzu, o burr. O vlla, kur ka ra kush ma në burg, rop te Po motra ka ndaj të kësita. I kam pa, më e kisha telefonin burg, po s'dosha me i, hine i Rop te rop ka përmendur, 1 2 3 herë ndaj. Ishe që të mësyk njëzi. Vaja, Ra kush ma në burg. edhe vajtë tha ke ka ra për mu. Po prandaj hina në live atë ditë në burg, se s'dosha të në burg, se Italia është rrezik për punën e. Rop te motra kush, o, rop më ka ardhur keq. Unë të kam përmend live, a kupton? Dhe kur ke qenë në burg kam pas përmend ndonjëherë. Edhe me Klevjen, me rop te motra dhe Klevjes i ka pas ardhur keq për ty kur ka ra në burg. Faleminderit, faleminderit të krejtëve. Gjo, E gjë më. O Lorik Cana, mos më le me hum lojën, që Lorik Cana të gjujt, nënë e motrë Ferrari. O Lorik, mos më le. O Lorik Cana, pash kish në lashti, mos më le më rrap shkyrë. O kush është që qyqës mi ka marrë zoti mend kur s'kam pas njof me thënë i gjë për ty ma dha, se na kishe mbytur. Jo, më, unë për zotin me fol keq për mu, ke drejt me fol, o vlla, po jam më shoh familjet sa mirë më shoh, po ku. Ja, kush, e rëp te motra, për kokë çunit kam pas respektu për herë, se ke qenë djali mirë, rëp, rëp te motra kurrë për frikë. Se unë kam pas respektu pa rrafë rëp. Çka ka zot. Që tani që po rrep rob, po kush e të respektojnë krejt. A djali mirë, thajnë. rëp. Me rëp shpje krejt, thajnë, a djali mirë. Pasha zotin zgu se kanë mërë, po mirë më bot. Rëp te dikur s'më ke ngucë mu, më dha, kaq Po vite. jo, ma, jo, për të kam paron qafi i herë ty. Rëp të kur s'më ke rënë qafë, s'më e Po mend. po i herë, po të ranë qafi, po, po, jo me shamër, jo, për të zot, Jo, po, më sha, po s'ke sha, jo, ti s'ke sha ata që të kanë sha, jo me më sha mu. Jo, pra, jo, po për atë Kur të rastin kanë që, qa, po kush është? për atë rastin e vëllezërve të Bakaj, që ose ma men. Jo, se më e mend, qa, ma shpjegor. Jo, po të bo një video une, po më kanë mbyll ato kontet. Se di, rëp, se ma i mend për kokë çunit se kam pa kurrë. Po, edhe i majta krah une, se po të, po, po debati majta krah. Edhe pa të komentu të video aty, nëse tha... Rëfta komentova. Po, po, se ti ma po, po të bëj rekordet e, a disa i nga po ta marrë, se unë isha audiencën më të madhe në Shqipëri në TikTok, po burrë edhe ti total lesht aty të, se që është kombinat, një në live. Po, po, unë kisha kalosha 2000 vetë, kalosha që për 10 minuta 5000 vetë, s'kish një TikTok, po rrejt, thash, qa për kozaku, po. Ja mas ka sha kurrë, rëfte motra. Jo sha, jo për të zot, ja se sha burrë. Po e bel, thank you bro. Po kush o me rëp shpije. Unë të vlerësoj vetëm për që ke rrafton TikTokun e ke Allah dhe rëfte motra ke dalë më burri në TikTok, ti ke dalë. Ja më sës, nuk len burrni TikToku, për zot. Ta harrosh Lorik Cana, mos më le, o Lorik Cana, shisha të bë Lorik Cana. A, erdhe me vonesë për zotën. Lorik Cana, pasha kishën e shnanojt. O Lorik Cana, je ti i vërteti rëp. Lorik Cana, më dha, me rëp Faleminderit shumë Rebel, B91 i O kush, o Lorik. të gjithë Lorik Cana, re. Faleminderit të tanëve. O Një me kush, o një e Lorik. funit e. O kush, o ika e funit, rëp, se do ikit bëj kardhiqër. Edhe me vonesë për këtë tanë strajnë. Loja funit, o ti Lorik Cana, 1 me 1. Ma merr filanën e tiki. Edhe se tash një për për natin si umi kë lojtar i Shqipërisë, po të do të gol, o burr, o do të gol. Vdekje bespremave, thot Lorik Cana. O çuna, kush është besprem? Kush i ka pre shokët në bes për lek, ja u qifsha motrat gjithëve. Po, lene për lek. Po kush ato i pre për i dashnore? Për i Ore, femër. ju që... Jo ma ja, lek Ore, për dashnore, lojtari, në burrë, të në për Po do dashnore. për lek, ato i pre për një femër në burrë, për femër në për kos. Tash Po i i pre zili. dashnoren për i femër tani. O, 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 o. Kjo më duket ka Lorik Cana me të vërtetë, o shok. Nënë e motër, o ti Lorik Cana, rëpt kam pas ndjekur, ke pas los me Marsejen, për kishën. Kam, kam pas ndjekur. Ai për ato ka fitua ti, dhe si e kanë to po atëherë. Rëp kapiteni Marsejes ka qenë për kishën nanojnë. Dhe ale gjem, to le gjem. O Lorik, nënë e motra, do vi shpish në i vjes me Ish mu va. patriot kjo, por kë nuk luken në për skuadrat e huja, as gjys për gjys sa luke ku luke me Shqipërinë. Kurse ta lojtarët tonë, sot luajnë me skuadrat e huja, vinë Shqipëri vetëm rrinë si O mumje. Lorik Cana, pash kish lançit gjuhe i Ferrari. rëp. Lorik, s'po e bëj gjute i Ferrari, Lorik Cana. Pas e di kush e Lorik Cana? Jo se dim tek familja. Kjo ngër drek për 3 ditësh me ta. Ja, ja, rafte motra. Po, James Bondin po thua rafta. po të sigurt e kemi. Nuk ka James Bondin më burë se më këshe shkruar Pa, në WhatsApp. po, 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 James Bond janë. Në ata marrë në telefon, po s'ka shans për kokë çuni James Po, Bondi. po, se merë tash është X2, jo vlla, mos e ndërprej gjujtjen. Jo mërë ta marrë në telefon James Bondin, po s'ka shans për kishën e noj. Po, po të them, po mos e prejnë gjujtjen, no shok. Qa vile ka marrë o kushë nesër. O çuna, loja funit është. O Lorik Cana, gjuhe i gjë pash kishën e nojt. Po qa me gjujt më më shok se 18.000 pikë dhe lujte. S'po të një do të po. O, Ma po, po, James po, po, Bondin. po, po, dikush tani në finalen, Rebel u shpenzova. O, Lorik, re. Më preve në besë, Lorik. Ta marrë në telefon. Lorik, po pse preve kozaku në besë? Okej, James Bondi, po kam telefonin vtek familja, na, nuk ka James Bondi e burë. Po James Bondi është më. Në Po ti nënë e motër nuk po ka. nëse lem me gjujt gifte, valla, se të kishte gjujt në X2 tani do kishte Po gjujt. vaj, isha të bëj loj këtu, po më ishe i adres falso, thënë në shkrej James Bondi, po më falë bë blok se si e tjerë. Po so ai për kokë qini se ma kishte hapë telefonin. Mos e lejë rëpte motra, rëpte motra. Jo, ti ti bjeri edhe herë në snipe, bjeri edhe herë Jamesit në snipe. Unë dhe sekonda të fundit. Po James Bondi se më kishte treguar rëpte motra. Gjuj edhe bërën telefon në snipe, më dhëtë sekonda të fundit bërë. Ja, ja. E le pa gjujt në X2. Kush është të marrë? Alo. Kush është valla? Po James, a ti je? Qa ky numër valla? Po jo të mora se po më gju njoni këtu o vlla, këtu në TikTok po thënë krejta James Bondi. Po më gju njoni këtu në TikTok po thënë krejta James Bondi. Përsëritet zonja. fal, më fal, më fal, vllai, më fal. Është në gjumë, më fal, më fal, më fal, vlla. Është në gjumë për kish në nojtë. Është në gjujt, jo në gjumë, ka kapru, jam të gjujt, po më letë, ka thonë. Ja, rëmë se se që. Moj me numër tjetër, jo me këtë telefonin si gjumë, I ma i kthej lojën nga i natë. Kthejeni lojën. Rëpti ishte në gjumë për kokë familje se s'ra gjenë si e bërë. Qa kuqa jerë. Ma djali mirë, Jamesi. Rëpte motra nuk ka djalë më të mirë se James Bondi për kokë. A kena dorez, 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 Sa e për mena erdhi. rë. Nuk ka djalë më të mirë se James Bondi, s'kam njoft në herë në jetën time njeri më të mirë se James Bondi. Ore, ma i mirë se Jamesi jam unë, po shumë i mirë Jamesi. Rëp në jetën time s'kam njoft në herë çun më të mirë se ai. Më ka respektu në Itali pa fund. Më respektu pa fund. Mos e leo, Pablo. Ah, finali, Aron. Rëp të prisë kena me bë final. Nuk e një për zotë, maraj. Rea se ma shpenzove dhe rebelin. Tek familja je 2 me 2 për kish laçit. Që në kish laçit, mërë? Një të kish laçit... O James, o James Bond për Po kokë. dhënë ose të sa... 2 me 1 për Bond, mua, o vlla. Por më vdek familja je 2 me 2 finali, Aron. O James Bond për kokë familjes po gjute njoni o vllai kujtoni në krejt sikur je tim o vlla. Në rëp shtëpi pa nejt morën telefon o vllai, më fal o vlla. Faleminderit Robert, faleminderit krejt. Ato më rrajt, më 2 me 2 thoj për zotë. Pa mos e më bëhet marrë, më shok se unë 2 me 1, 1 me 1 ishim frino. Pasha kokë, pasha kokën e familjes e na. Të bëm djek familja po se A mos dej vodka tjetër, të lutem. Deri në çfarë është hap lokali? Janë ata çuna te recepsioni valla shkon se unë Ti të marrë jashtë, çfarë po ju duhet këtë klient i marrë. Ku të kërkon Kozaku? si ishte aty ai. Debate po për çfarë. Unë hapëm më lokalin, O mos e rebel! O bo, po do sot. o. dej vodka më vodka. Bakshish ke sa dush. Mos e vrit menen, deri në 50 euro ke bakshish. Po se gjun James Bond ja. Po jam a çab. The best. Faleminderit. O Pablok, ç'a bën e? James, a bëjmë shaka o James, a po vëm gjuj sa E, duhet thjesht ai. po në vendi. Po bëjmë shaka. E, Ja thuaj. Mega lux, mushe. Mushe thot shefi. Shefi i vogël, do bëhet shefi i madh. O rebel, u shpenzove shumë. Po ti me këtë emrin Lorik Cana godet pashkish laçit goditi jero vlla. Sa gifti. O James Bond, që ku erdhi James Bond? O James Bond, James kujtojnë gjithë sikur je tim vlla. Mos më leo James Bond o vlla, s'kam kërku në Lorik Cana që ku erdhi. O James, ja nuk ka Jamesi. Vdek familja, nuk ka Jamesi o burr. Ja mos e s'ka gja, o bor, po na le Pasha bëjmë kokën e djalit, po nuk më rremu James Bondi më burr. O vlla, për James Bondin, për kokë çunit me më thënë ditë pa brek, pa brek dalër. Nuk është James Bondi. Në thonë James Bond i ditë pa brek? Me thënë James Bondi ditë pa brek, i heqi brek dali shner. Kështu që se ka me në kese James jo shok, se... Qa e lindi. James Bond, o vlla, është tu gjujt njoni o vlla, përmenin emrin tat më shoku, pa lidhje. rë. Ka dal nami për keq rë, të motra, sikur gjuhu dhe me adresa faco. Jo, nomin për keq që të si ti. O koza, kam je 5.000 euro borxh, Tropojani 69, pa shkishën e laçit, mos më le me më rrafshi ky, Tropojani. Prej 5.000 euro, atë lepi kë 500 euro. të. Lek borxh do t'jap sa dush, rë, të motra, borxh do hy për ty veç më gjuj. O rebel, love you, o kusha. Për zotën. Po ja mora këtë lojë fitoj o kusho, rëp të motra iki rëp. Gjuje o Lorik Cana, rëp. Gjuje i qifsha motrën, zënë se mori karton të verdhë të Marseja, vari kari. O Robert, o rebel, o shpenzove, o kusha. Robert, James, faleminderit. Po më A gjuh ka kusho. po ma për zotën. Nuk po më gjuh kusho, kusho. Çuna, po maroj kjo lojë, nuk lozi more. E fiki live-in po më umët shte. Sa lek janë atë? Ti e ke lanë më të fortën e ke lanë që ke thonë. Që ka lënë po të zonë, më lënë Çfarë po ka? të një këtoj se ngel hashë. 24 orë, ta angsha zemrën, je pa blok. Që do me pini në një gjë, që për as juve? A do me pini në një gjë? Jeni pa blok, respekt. Ti ban si kavaljer mërë ku. Për ras pronarin. Ka halër të mundet me pi pale, pasha familjen. O kush, o nënë e motrë ka marrë 1500 euro alkool që atje, vetëm shishe kam pagu 30.000 lek bakshish kamarieri. E, di që më ka bo mësish për di batute jote, ku ja u ban të më thonë, kem të dy di natën, ishe të umë thërë, po është kish të lashtë, thotë me mos më deni me umë se më ngel hatër, jo. E, ja po është komentu të gjuni se ngel hatër këta. Mos më deni me umë. Ore, Ja, kush ma the. jo, kush e. Bondin kam këtu që po shoh që aty lart. O James vetëm ti po.